Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve kudo që ndodheni. Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve dhe nga mua. Edhe ju që na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit tonë, ju falenderojmë shumë që keni zgjedhur ta kaloni me ne këtë mbrëmje sot. Edhe ju siguroj që nuk do të zhgënjeheni sepse situatën varet se si e shikon, edhe pse ajo ka tensione, përplasje, ne dimë të shikojmë atë anën tjetër. Po, dhe kjo ana tjetër është e mbushur plot me humor. Vetëm gafa, gallatë, banalitet, çfarë nuk ka? Sa nuk na mjafton një ditë e vetme për t'i marrë të gjitha këto, s'na mjafton. Prandaj neve mundohemi që të marrim majën e humorit në këtë kohë tragjikomike, do të thoja unë, e ta sjellim këtu në skenë për ju. Ashtu është. Është është tragjikomike vërtet koha, se ja sot po të pyesësh ndonjë për shembull në rrugë, ç'të thotë puna, të ofendon ty. Unë jam pa punë. Po. Mirëpo, mirëpo, ka dhe nga ata që nuk dinë ku të çojnë lekët. Është e vërtetë dhe njëri nga këta është këtu në televizionin Po, tonë. presidenti. Ai është Melamin Berati, presidenti, i cili tani ka filluar të kuptojë që publiciteti i një biznesi është në fakt një biznes më vete që do investim, do para, do t'japësh, Për të nxjerrësh tërë, nga valla, për xhepi, të tërë, nuk bëhet fjalë. Ai vazhdon negociatat me menaxherin e televizionit tonë, është fjala për Melamin Beratin dhe menaxherin! Ma, shoku. Ky tashi është storyboardi. Më fal për shprehjen, ça ishte kjo? Storyboardi do me thonë, është si ta them unë ty si thom, maketi për shembull ose... A, parketi, po ti kështu thua valla. Po jo parketi më shoku, është reklama kështu në koncept, si thush, para se ta xhirojmë, do me thonë bëjmë këtë gjë këtu që quhet storyboard. Reklama në ça? Në koncept, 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 shoku. A, ti do të bësh një reklamë, një koncert në mes të reklamës, si? Tash që ta kuptoj unë. Po, shoku, ashtu është, koncert mes reklamës, meqë fusim reklama nëpër koncerte, do bëjmë reklamë për ty kaq gjatë sa do i fusim dhe një koncert mes. Ma pëlqen edhe ça ke ti? Si të pëlqen më shoku dhe shi. Shife këtu i herë, kjo do jetë plani i parë i reklamës, fabrika jote këtu. Ça bëri tha the? Fabrika pra, ça, ça bona? Ç'është kjo fabrikë si turi i infektuara? Po këto ça këto si shishe rakie? O shoku janë oxhaqet pra, oxhaqet, ka fabrika oxhaqe apo s'ka? Kot. Ku po ça oxhaqe kjo pse është më e shkurtër kjo? Se kjo është marmit shoku, nuk është Marmit? Ja kanë marrë tatimet gjysmën e oxhakut, ça di unë kot, kjo është kështu ma burrë, ça bo ti ma hoqi truni fare. Larg tatimeve, larg tatimeve. O shoku, është kështu ma burrë, është vizatim, si thosh vizatim teknik që që ti të kuptosh ça planesh do ketë reklama, e kupton që që të bim dakord ti herë, burrë. Po ça reklama, ça fabrike, fabrike letre, ma hiqe këtu are se s'e du are. Në rregull shoku, ti s'kupto, unë po vazhdoj ke tjetra. Ça s'kuptoj unë? Tashi shife, plani i dytë do jetë, pra, Do nxjerrim njëherë fabrikën në televizor. Po. Masnej do të qesim plani i dytë do jesh ti tu pa fabrikën tate. E ku jam unë? Ti je ky këtu shoku. Si duket vetja? Gjithë ky këtu, gjithë ky rob këtu, ça s'pëlqe ky, s'pëlqe vetja këtu ty. Qysh ore unë me kurriz aty? Po me kurriz, e di pse është me kurriz që ta intrigojmë një çik spektatorin, e kupton dhe telespektatorin kur ta shohin reklamën, Ça është ky robi me... Kjo intriga më pëlqen, pa hec. Po që intriga tash, siç je me kurriz, hop, do kthehesh dalngadalë majtas, po, edhe aty, hop, do zbulohesh. Pistoletën i këpus një tak, tak, tak. Po, më pëlqen. O shoku, ça lidhje ka pistoleta me tullat, më burrë? Me këshu, se thash pistoletën, nxjerr tullën, ja kërcas një, këlltat, edhe them, tulla Melamin Berati. Tulla për të tërë, blini tullën time se ka siguri, në këtë kohë duhet një tullë dhe ka garanci, kafka kriset, tulla mbetet. Bukur. Ti si me qenë tu bo reklamë zgjedhjesh mo burrë se ma hoqe trunin më burrë. Rri ore mos na ngatërro, ç'ke vlla, ça më ke... Po be, me zgjedh me që kjo? Po s'më pëlqen e para njëherë kjo fabrika ça është kështu si gjimnaz njëherë. O shok, o shkot më burrë, është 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 vizatim që ti të kuptosh si drejt planit, ta imagjinosh ti, jo se ka lidhje me. Si është kot? Është konvencion. Më fal për shprehjen, ça ishte kjo? Kjo ishte kalojmë te faqja tjetër shoku. Shumë mirë do besh. Kot më hakon kotu. Ça thot kjo? Tashi këtu, fundi i reklamës, në finale të reklamës, këtu është fabrika, këtu je ti, tu punu me llaç me tulla, tu bo mur. Ça bëri tha the? Unë me llaçe tulla! Pse re marksizëm leninizmin do ndërtoj unë? Kush t'ka thonë ty që ndërtohet marksizëm leninizmi, ma shoku, se s'e kam një gjunë e njerë këtë. Kush më ka thënë? Ku ke qenë me punë ma përpara ti, ma shoku? Komunist kam qenë. Po ma shoku, po tashi ka ndru faqe, a kupto, komunistat janë bo kapitalista dhe kapitalist nuk bohesh po s'punove vete, kupton? Nuk pun... Rjërë se do, do lë namun të punoj vetë unë llaçe tulla. Me Më duhet njoni shoku, duhet t'jesh ti që tu i vu tullës llaç, Tu bo mur e thush kjo është tullë që bohet mur me. Ore se më hoqe trurin më hoqe ra. Nuk punon pronari vetë ara, ça thua ara? Mirë, mora vesh, po tashi na duhet njoni atë, si thotë, të paguajmë një aktor tjetër që të rritë mori të... Jo, ore, s'është nevoja, vëm plakën time, e bën ajo. E bën ajo, ç'keti. Si e boka plaka jote më dha, kjo është kanibalizëm të vesh mamin të punoj me tulla me llaçme, e të e zgjidhja apo jo, më. Ça kishe ti me mamin tim ara? Jo, jo, shiko, kanibalizëm është gjë e mirë, domethënë është është kolektivizëm si më thënë. E shoku. Po si ta vesh mamin të punu me tulla, këtë po thosha më. Kush tha të punoj me tulla, mamin e dua shefe ara. Jo dhe shefe tashi shoku, jo dhe shefe. Mami im do bëhet shefe fabrikës, u mbyll kjo punë. Lara tashi. Po që mami shefe më burri se s'e kam dorën tashi të vej mami shefe, ma jo po ta vej mamin tu tu të nga mrapa me gotë qumshi, pije me lami. Nuk e dua. Pije të keqen mami, pije të bë mami. Nuk e dua, lara tashi. E do, e, e do me sheqer. Pije të keqen mami, e do qumshi, e do me sheqer. Jo, nuk kishim sheqer atë kohë. E do me bukë me gjalpë të keqen mami? Po ku kishim gjalpë në atë kohë? E, po ça t'i bëj mami, thonë atë? Ha? Pse qa më shoku? Po ça na kujto kështu gjëra, Sara? Ne kemi që ku kishim ne atëherë qumësht që thua ti ara. Ne dhe bukën e blenim të ndenjur të mos të na mbaronte çapa. Ça thua ti? A se gjitha, shumë mirë shoku. Ja, ku Me qumësht, me që s'ke pas, ta kam vonë dhe i lopë këtu. Ç'do një lopë në fabrikën time këtu. Ç'do lopa në fabrikën time këtu, ara. Si ç'do lopa me shokë, po të, të, që, që t'jepet pra, që ti të kuptosh që jemi në fshat, se ti s'ke për ta bo fabrikën ke, ke sheshi Skënderbe, më burrë, në katun do e bosh. Po ç'do lopa brenda fabrikën time, një, ku është ky roja njëherë, ara? Ka hy më shoku për qef, lopën e ke dhuratë nga mu këtu, ha. Ka hy për qef lopa, ka kalu kufi. Është me letra lopa? Lopën e ke me gjitha. Me dogan të pagume, me gjitha, me gjitha, me gjitha. Merre boj ça dush e ke dhuratë prej meje këtë lopën. Po që s'është keq kjo, kështu do ta bëj, do fus ca lopë këtu, do ta kthej fabrikën nga tulla ta bëj me qumësht. Kështu do ta bëj. E o shoku mos ma hiq trunin tash, mos ma hiq trunin tash. Ne dua e u lodha më burrë kam djersit për këtë reklamë fabrike tash ti më thu do e bëj reklamë Qumshi, Ore, le, le këti a punë këtu, ara do ta bëj ça dua, unë do ta bëj fabrikë qumshi, ara. Dua fabrikë qumshi, alla ça ke. Ça do, ara? S'kemi pas qumësht atë kohë këtu tani, ara.